që nuk është e vërtat. E dyta, kur themi sot që IMLja nuk ka dhënë asnjë rezultat, okay, varet nga Ministria e Drejtësisë apo nga varet. Nga e brendshme apo? Ministria e Drejtësisë, po. Bravo, është institucion shteti. Dhe domethënë nuk është se është trajtuar më njëherë. Nuk është trajtuar më njëherë. Por rasti skandaloz. Edhe ky ishte interesant. Do të ndotëtoj gjaja, sigurisht nuk është trajtuar muzikën gjatik. Se po e ka shkëputur më kurse ishte shumë e shpifur ai që tha, po e kanë bërë më të shpifur akoma kështu. Si e tha? Si e tha? E vazhdoi kishte jam bërë edhe filma madje edhe me Demek kur treguar që historia unë nuk e di. Jo për këtë, për gjithmonë kështu pra ka të bëjë. Po po, tani ide që janë gjaja që ndodhin sa janë bërë filma me këto historia të vërtetë. Unë shkoj dot të shkoj të spoj mbroj se ka fare me këtë. Thonë kjo çdo më thonë. E ka unë duam të ndaj një sekond se. Ore, natyrisht mund të ketë ndodhur bot, po çfarë nuk është shpifje pra. Shikoj, çështë është kjo. Këto shkëputjet e fjalive që ja spikën si ka vënë fund gazetarja. Nuk do ta bëjmë 10. Mos e bëj, mos e bëj. Kush të detyron? Jo, vetëm se i sekond. Nuk mund dalë njëri, vetëm ai. Nuk mund dalë një antar i qeverisë sot janë bërë filma për të zëndodhur. Sigurisht me minutë. Fakti që ndodh në botë, kudo të ndodhi, nuk të toleron të faktin që ndodhi në Shqipëri. Ti merr masat, zgjidhësh problemin, pastaj trego kru ka ndodhur. Domethënë kjo ironia relativizimit ç'është se është skandal. Po ti ke një vajzë viktimë sot aty dhe edhe 10 adoleshentë që rrezikojnë që shkatrohet 10 dhe atyre. Sa vetë kanë marrë me Spiropalin sot se ka thënë këtë është janë thjesht për shpërqendrim vëmendje këto. Janë kot për Lena Siriu. Që edhe në këtë dramë që ka ndodhur, prapë ka përpjekje për të larë duar, dhe për të bëjë përgjigje. Ma gjithë statusin. Pa kjo është çështja. Çështja është që ky status i Berishës që pra, përpjekja për të larë duar. Ky status 3 orë më parë, qytetari digital denoncon heshtjen e Edvin Psiqikut thotë për dhunimin e nxënësës 14 vjeçare. Përshëndetje.